Dhur lojtari i javës në La Liga, me golat e tij Mallorca është ngritur në mesin e tabelës në ligën më të fortë të futbollit evropian. Vedat Muriqi është golashënuesi i dytë më i mirë në La Liga këtë sezon, kur ai shënon sigurisht që Mallorca ka fest. Ai është idhull i tifozëve të Mallorcës dhe krenaria e shqiptarëve kudo që ata janë, duke falënderuar për kohën që kanë dhënë të jetë sonte me ne. Ne i urojmë mirëseardhje në emisionin Sport Show. Përshëndetje Vedat. Përshëndetje, mirësevgjeta. Faleminderit shumë. Veç Vedat Muriqit, me neve sonte në studio, është Arben Zeqiri, Ardian Lumnica, analist futbollit, mirë se erdhët. Mirë se gjejmë. Alin Sadiku, kolegu i gazetar, Alin, mirë se erdhë. Petrit Hadre, ekspert i referimit, Petrit, mirë se erdhë. Mirë se gjejtë. Vedat, një sezon si ky që po përjeton duket si një ëndër 8 gola në 12 ndeshje. U shpallët lojtari i javës në La Liga, e mposhtët Atletico Madridin e shënuat gol Real Madridit. Çka kërkoni më shumë nga vetja? Po, jam shumë i lumtur, po akoma është shumë herë. Nga se futbolli, si që dini edhe ju, është vetëm sot. Nesër nuk ka, ose dje hiç nuk ka, kështu që po shpresoj që me vazhdu me këtë formën tem, po arritëm me fitu Atletico Madridin, mund personalisht arritëm me shënu Madridit, Real Madridit po ashtu që mund të them se ishte një ndërëndat e mija, do më thonë të balafaqem me Real Madridin edhe të shënosh, ishte një kogja emocioni madhë, fatkesisht hupëm, po ja që është kualiteti lartë mes ekipeve, si që tash po shpresoj që me vazhdu shtu formën që e kam, fatkesis që tash po hin ndërprerja sepse janë një muaj e gjysë sepse përshka kupës së botës, po besoj që ta maj vetën mirë dhe kur ta fillojmë vitin arshëm ta fillojmë një si që mbarova. Vedatje bosi vera, sa maj vjetër aq më produktiv në këtë jargonin e sportit, sepse s'mund të themi që po bësh më i bukur, se deklaratat po janë ndryshe. A ndoshta me kalimin e kohës do të ndryshoni edhe në pamje? Po hitë e sporti, ma se the si vera, kështu që po thonë, po besoj që po vjetë pak edhe ajo, tash e bona 28 vjetë, da më thonë gati 29 dhe tash po vjetë edhe pak ajo qetësia, eksperienca, sa ma shumë lojre dhe po ullet ajo qetësia para portës edhe sa ma shumë minuta normalisht që është ma e rëndësishme, edhe pa kaloj, sa i përket bukuris, këmë thënë gjithmonë që une nuk jam i bukur, edhe s'du me që jam i bukur, sepse po, mund t'jem pak atraktiv, aty mund t'atem që pak ashtu, për ndryshe, si që dini dhe ju në është të keni për cilëse trenerijem, ka pas një deklarat që ka thonë, është aq i keq, sa që kur e shof në rrug e ndroj kahje. Së po besoj që ka me më kështu. Pra njerit kishë qenë femën, e kishim kuptu pak, po nuk e tip se vjen këtë deklaratë e ti kështu. Po, në fakt pytje ishte që amëroni për Vedatën, edhe aj është pak kështu si humorist, faktikisht edhe i kemi marrëdhëniet te i masi, dhe më të njështë zakonisht të mira për ato, edhe ajmë tha, pasaj tha, e di që kupton prej shakave për ato, e bona këtë, thashtë jojo së është probleme, dhe pasandit, nesër më pytën edhe mund jetën pytje, a kina i përgjigje për trenerin, edhe unë sa është për edhe ajmë nuk është shumë i bukër, kështu që jemi baraz, edhe sa i përket ndryshimit, nuk dua të ndryshoj, sepse unë e besoj që e kam një pamje karakteristike, kështu që nuk duhet të bëj asë një ndryshimit. Qka të karakterizon, Vedat? Qka të karakterizon? Se ko ka shkru sot e me najmarë kohën edhe të temave tjera. Nuk kemi firë me full për futbol, Vedat. Ani dhe si në shpiqë qëtu? Perfekt. Po mund të themë kështu lirisht dhëmët, besoj që krejt jeni dakor, po më kam thonë, kam pas shumë, edhe të vërtetën, kur kam qenë Turqi, edhe që jam këtu, kam marrë shumë oferta, do me thonë për me bënë ndërhyrje në dhëmë, si sponsorim të them ato, po unë e thash ju, o thash për ndryshe dhe risa janë të shëndosh dhëmë të mija, edhe pse pamje nuk e kanë të mira, unë shumë jam i knaqë.
Shpërthimi juaj Vedat të sezon erdhe pas një verë me shumë probleme, me shumë peripeci, dështoi transferimin klub Brysh, në momentet e fundit u kthyet në Mallorca. Me gjas, krejt kjo të ka motivu për më ju tregu të gjitha tyre që kanë pas dyshime në ty, të qoftë nga Brysh, të qoftë nga Lazio ose kudo tjetër. Motivim cum pas më shumë se thëm që thot motivim 100%, po ne kisha pas 200% pas asaj rasti me klub Brugjin. Po nese, ata do më thonë, nuk besoj që se futboli këta ka këto gjera, dhe klub Brugjin nuk jam une vetëm që isha, kam dëgju që ishte edhe sulmusi anglez Andy Carroll, që e kishin trajtu njësoj si mua. Pastaj, për momenti që kam bë transferimin nga Benfica, jarem që kësulmusin kanë thënë që pas disa loje kanë thënë që fizikisht nuk je i gatshëm edhe kanë lënë jashtë ekipit. Do me thonë, nuk e di që pëndodhë atje, po mund të them se falë atyme jam këtu në Mallorca, jam shumë i lumtur. Sa i përket, une si vetësin edhe një jetën generale, kur më japin vetë besimin, unë duhet të përdori në anë pozitive edhe t'i ajat edhe unë e diçka, kështu që Mallorca pasasaj rasti që ndodhi, me njerë që dalë në për media, më thiri edhe drejtori sportiv Mallorcës, dhe na të njofim ty edhe dim qka jeti, edhe dim që nuk e kur fa problemi, na të dojmë apet me pas këtu. Dhe për ato ishte një vetbesim kogja që më dha drejtori sportiv, ma s'fali pastaj tifozët, qyteti, trajneri, shoktimi në ekipe dhe ja ku jam sot. A Mallorca e lotë, që shtu vaj vjen? Mallorca, vala lotë, sot 23 gradë u knaqe. Po, perfekt. Këto sot kam e shku në 2 gradë, kështu që mirje. Pas vështirësive në fatin kalimtar të verës, tek Mallorca a ke besuar, vedat se do të bëni ka që rëndësishëm të kjo skuadër? Po në fakt, prej januari dheri në qershor, besoj që mbarova mirë edhe arritëm menet në La Liga, kështu që ajo ishte primar për neve dhe për ndryshe pastaj, na e kishim edhe opcioni për blerje, po që ishte shumë shtret edhe ishim të vetëdijshëm që Mallorca nuk mund të paguj atë klauzorin që e kisha me Lazion. Po pastaj pas kësaj rastit me Brugjit, mund të them se edhe ndimoj pak Mallorcës, pasi që erdha këtu, nuk isha i gatshëm, edhe e niva vetën do me thonë që duket jam do me thonë u ktheva, krejtë mirë si shpi këtu temen, do me thonë e nivësha këtë shok trajnerin, po nuk isha i gatshëm fizikisht unë pak edhe në fillim 3-4 stërvitet e pare pak e qalova, po pastaj që ma dhanat vesimin si që thash edhe ma erët. E prisë janë i start mirë, po me të vërtetën jo aqë mirë, si sot. E keni thyë rekordin e Samuel Eto'o te Mallorca, tash jeni idulli pa diskutushëm i tifozve të kësaj skuadre. Në falë pak për raportet që ke me tifozët, ndërka që sot po i shikoja disa fotografi në momentin kër ke shënuar gol, më prapavishjen tifozët dhe goja tyre është e hapër derën atë masa, është e pamundër se qëfar gëzimi jetë duke sjellur të këta për faktin, ku ka qenë Mallorca, cilat kanë qenë rezultatet e kësaj skuadre dhe qëfar e surije jeni duke pa surije personalisht. Po, mardhënje me tifozë, në thëmë gjithmonë se një futbolist, jo une, po në general një futbolist, kur e bon diqka në mirë, kur lufton për emblemën e ekipit të tyre të tifozëve, dhe më thëmë, s'ki ku shkon normal që kanë me dasht, po unë besoj që jashtë asaj, jo vetëm në Mallorca, po edhe në Kosovë ishe ashtu, po edhe në Turqi, dhe më thonë në Kosovë atje kërë përshkrim edhe me komptarin një njëtën kërë po dalim nga njerë kërë po kemi këtë lirë edhe këtu në Mallorca jam shumë mrenda njerëzve, nuk po jam, nuk po do mu tërhek sepse gjithmonë këmë thonë unë puna nuk duhet të te kaloj karakterin tëndë si person, kështu që vetëm puna do më thonë po në dalon edhe unë e besoj që jam me fatë që jam futbolist edhe nuk duhet të bohem
si do shta si për shembull e di më shumë nga ata apo diçka tjetër edhe afrohen, unë lirisht mund bisedoj me ta si para gjysore edhe unë në shtëpi isha këtu, ishim jashtë edhe ishte fundjavë një weekend, ishte kohë e nxehtë edhe ishim jashtë edhe në tavolinë u hulën njerëz, unë me gruajn me fëmijët biseduam edhe kështu që jam përhapur për çdo person atje që jam, nuk jam mund ta them kështu, domethënë s'po më lavdo vetëm, por nuk jam mendje mall në atë mënyrë që lashgolla tash unë jam balla, hajdeni te unë këtu, po jo, unë zakonisht bëhet kur e shoh doni fëmijë që i vjen marrë, për marrë për foto unë shkoj vetë, unë po do me bë foto me ty edhe e kena ni besoj që kom kriju një marrëdhënie shumë të mirë me tifozët dhe shumë jemi të lidhur. Ju kanë befasu para disa ditësh nëse nuk gabojnë disa tifoz të Kosovës, ka qenë një fotografi që ka qarkulluar në rjetet sociale gjithandej, flamur i Kosovës është parë, nëse nuk gaboj pas golit tuaj ndaj Valencias ka qenë, nuk e di nëse i duke po foton cilën po e shohim edhe ne. Foton s'pesho, po di shumë mirë qëfar foto, u konë pas golit me Villarealin. A me Villarealin, okej, po ajo fotografia me flamur në Kosovës. Po, me flamurin e Kosovës, edhe po ju kalzoj, aj që ishte mrapa që e majtë e flamurin e Kosovës, një fniju shumë mirë u konë që ishte në Barcelonë, Labinot Kabashi me odhavën e vetë. Futbolisti që luan të tetrit e Barcelonës? Po, ishte Labinoti që ishte prezenta ndeshje, dhe ishte me vlaun e vetë, për momentin dohet në Villarreal edhe ishte transferu në Villarreal, po akoma ka probleme me gjurin, kështu që pas dohet e takove edhe me këte. Edhe unë kërë pash faktikisht flamurin e Kosovës një thazherin u qudita, sepse e kisha edhe me kundër Valenci, se kisha një familjet kosovar që jetojnë në Valenci, po nuk e kishim bë flamurin, vetëm një fotografi kështu me flamurin e Kosovës, të Spanjës. Për atë fotografi po vlasim tek autobusi, ato e kemi në plan të parë, që t'jemi korrekt me shikust. A, po, pra, këtë drejt, pra, është pas Valencijës, dhe sa flamurin e Kosovës ishte pas Villarreal. Po, i sharove dyat, perfekt. Mirë, Vidat Mizratë, jo vetëm me tifozët keni marrëdhëniet mirë, ju duket se keni ndërtuar raportet shumë të mira edhe me mediat atje, kanë shkruajtur për ju më shumë se sa për yjet e Real Madridit dhe Barcelonës. Me çka i ke bërë për vete, ka shumë mediat atje, me modestin tënde, apo me rezultatet pozitive që po të regon të Majorka? Po, faktikisht, si që dini dhe ju jeni të medjes, dhe dini që për me pas parasysh një lojtar duhet të këtë rezultat. Në më thonë si hapi pas i shkala parë, po pas taj pas rezultateve që pata une, normal që unë nuk përthonë që u bona, po në vetë jam ashtu, do më thonë si modest, e që si që thashe edhe me tifozë edhe me media, kure kisha intervista këtu në Spanjë, edhe pak për të rrek vëmendjen tyre, sepse po flasë edhe spanjolistë, në pak do më thonë intervistat Janisa edhe spanjolistë, edhe ata me të vetet po knaqen me këto, edhe besoj që pak është kështu si fuqi shtyrëse për ta. Nësa ko e kemë suse, për më duket ka qenë periude shumë e shkurtre, pash e dëgjova intervistën të uajtë fundit, u befasu shumë gazetaria spanjole. Po, me të vërte, unë e kërë edhe në këtu në janar, e kisha një muj e gjysë fillim, që e bona mësime me një arsimtare online, e gjdo dit ka 2 orë, edhe pas një mëjë gjysë, edhe e kisha pak italisht, kështu që nuk janë shumë gjafshëm, po paka shumë, edhe përthonë ne si shqiptar ne kemi të përshtatëshëm gjumë për me mësu, kështu që po vje edhe nga jo, kështu që për 6-7 muj besoj që duhet të përparoj akoma ma shumë, po për 6-7 muj me dhe në intervistë, besoj që arrita bodhe dhe edhe si shte edhe tje dhe ajo u qudit. 5-6 gjuhë janë bërë që për momentin i fletë? Anglisht, italisht, spanisht, turqisht, nuk e di nëse e arrohat. Mirë, a ju kanë ndihmu gjuhë spanjolle vetë për të përshtatë më shumë e ekipin, për të kuptuar më shumë e trajnerin? Po, në fakt, kështu është, në Turqi kur isha une, Turqi kur e marrë një lojtar të uj, edhe ja bine dhe për këthysin. Nërsa une kur shkova në Lazio, edhe une pritat në njëtën, po nuk ndodhi. Gjëja parë që më thanë në Lazio, du të mësosh italishtën se zbën. Edhe kur edhe në Spajnë, ishte njëtë asen.
Domethënë po në Spanjë pasi që është edhe Palma de Mallorca pak më turistik, pak më shumë njerëz po e vin anglishtën, kështu që e kisha pak më lehtë, po normalisht kur e vin gjuhën e shokëve tu që aty janë zhveshtore, normalisht që kemi pas më vënë më të mira, deshe kanë më dashur më shumë sepse po flet gjuhën e tyre. Për ndryshe po, më kanë ndihmuar shumë, domethënë spanjollishta për me hi, për me ambient, me shok. Mirëvedat, kemi pyetje nga studio, Arbeni edhe Arlindi, i kanë shprehur interesim të bëjë pyetje. Vedat, përshëndetje. Kemi një pyetje të shkurtër për mos më marr shumë kohën. A të bën të lumtur fakti që prapa vetës në ligën ndoshta më të fortën të futbollit në Evropë ke lënë prapa vetës hyje si Benzema, Griezmann, Vinicius, Valverde, Morata, Vinicius e të tjerë. Dhe sa gola premton deri në fund stinorit në La Liga? Vedati, me këtë formë. Bë, përshëndetje më mama. Po në radhë parë, normalisht krenoj me vetën sepse me lënë këta yvet në mbrapa vetës, edhe pse Benzema ka qenë i rëndom, nuk ka luaj shumë misën e lojve, po është nuk e di për mua është si një ander, që thashë edhe me që nuk duhet të zgjohem, nësë është një ander, të lutem mos më prekni, kështu që edhe shpresoj që me vazhdu kështu, sa i përket golat, kur nuk më thonë vetës, do më thonë që kam edhe në 15-20 apo kute ku e di une, vetëm une gjithmonë, si që më njëfni edhe ju, une kur him fush, vetëm mënona me ndimu shokët e mi, mënona me ndimu komptare, mënona me ndimu ekipin tem që luaj, kështu që normalisht jam sulmus, nëse jap golla jam shumë i lumtur, po jashtë gollit, do më thonë, për mu si sulmus, nuk e kam primare me shënu gollë, po me bo lojtë mirë mas pari, po golla nëse vjen, normalisht që bojmë dy fishi lumtur. Po, përshëndetje Vedat, deshta me të pyt për si ndjehesh që je një Kosovar i suksesshëm në Spanjë, duke ditur raportin mes këtyre dy shteteve. Ne po shohim që gjithnjëherë më tepër edhe mediat, edhe njerëzit po e ndrojnë atë përshtypjen që kanë ndaj Kosovës pikërisht për shkak të suksesit tuaj që kene në La Liga. Po, në radhë paralin, nëse 1% e kam ndryshu mendjen e njerëzve për shtetin tim, do më thonë këtu në Spanjë, nuk e di, mundet, do më thonë, jam shumë i lumtur me krenar, edhe jam të mundu, do më thonë, për paka shumë, e po mënona me kalëzu edhe me sport, me një sport që është më të famshëm në botë, me futbol në me kalëzu që ne si shtetë si Kosova, do më thonë edhe pse këta zyrtarisht menojnë që nuk janë njofin si shtetë, po ne si egzistojmë, edhe si njërës ne egzistojmë, kështu që do më thonë edhe unë e peshok për cje dhe medjen që paka shumë, jo paka shumë, po ka një dalim shumë i malë kërë edhe në fillim, që më thojshin shqiptar me pasaport turk, edhe për momenti që ka ndru që po thonjë kosovar, edhe me arrit këtë dadhimin edhe me kalzu këtyme që na jemi si shtetet dhe egzistojmë, si që tashma edhe të shkrenar për mu, edhe jam i gatshëm për shdo gjë, do më thonë këtu në Spanjë për me ndimu për shtetit tim, që me arrit me arë radha që Spanja me në njërë. 18 gola i ke realizu në La Liga si vjetë, ne kemi po që ke po sukses shumë të madhë në Fenerbahçe, për pastaj në Lazio pati një rënje dhe u mendu që mund të shkon të port karira jote. Qka të shtyju që mund ngrit për sëri dhe të shënësh ka të shumë gola në La Liga në krasim me Turqinë është besoj dalimi madha, po jo në kvalitet mes dy ligave? Po, si që thash Alin të edhim shumë mirë, unë e kur shkova në Lazio, unë e kesh i lëndu më asfari, edhe pastaj, dirisa u këfila une, edhe një dalim shumë i lartë, nuk e isha gatshëm përgaditur, nuk e pata para përgaditje sezonale, edhe rasti si qërë, po pastaj kur erdha këtu në Spanjë, erdha me përgaditje, erdha të gjitha ishte në regullë, unë dodhe që ishdo dhe me brujin, edhe isha në momentet vështira me dëvërtet në Lazio, po e kisha mirë me shok të atje mrenda, po një futbolist kur nuk lumë pa marë parasysh ku je, me dëvërtet kur u këthesha shpi, isha nervos, isha me stres, edhe këtë stres, edhe që që edhe në shpi, kështu që i pengojshë edhe familjarve të mi. Dhe për ndryshe kur dhe oferta Majorkës,
unë mendova faktikisht mendova që është rasti fundit për me kalzu veten, se nëse nuk më më bë këtë 4 muaj, domethënë prej janarit deri në qershor kur e pata 5 muaj, nëse nuk më kalzu veten, domethënë kjo përbëhet që në Fenerbahçe që e pata bo, u kon vetëm fat. Edhe isha një situatë të keqe, por e fal familjes time edhe u këtu unë prej janarit deri në qershor edhe vetëm, nuk erdha me familje. E, si që thash se më morën vesh me gruja, me fëmijit që është rasti fundit edhe du të pushoj ma shumë si që dini edhe ju e, me fëmi pak e, me vërtet është vështirë këtu sepse nuk e kemi ndikon që ndimon na jetëm vetëm vetë interesohë me fëmijit kështu që e, erdha këtu edhe falë vetëbesimit atyme vetëbesimit të klubit edhe motivimit e tem që isha që mendojshë që është rasti fundit edhe ja rita dole. Edhe një pyetje të fundit e kam, ju keni qenë blerja më e shtrenjtë në histori të Majorkës. Keni deklaruar pas fitores me Atletico Madridin që dëshironi të mbeteni një kohë të gjatë te Majorka, por sigurisht me këtë sukses, me këta gola, zgjon edhe interesimin e ekipeve të tjera, jo vetëm në Spanjë, por ekipe në kampionatet më të forta të Evropës. Deri në 2027 është kontrata, 5 vite. Nëse vjen oferta nga një klub, që 5 vite do të qëndroj me këtë formë, jo pse Majorka është klub ndoshta i do, por duke i shënuar tashin më lart. Duke i shënuar gola Real Madridit, Villarrealit, Valencias, bëni po thot Benzema është i lindur. Atletico Madridit kërkoni sulmues një anar patjetër Real Madrid. Nëse vjen oferta nga Real Madridit, për shembull, që nuk është larg mes, sepse vetëm Lewandowski ka më tepër gola se ju në La Liga. A do të ta pranonit vetat? Po, në radhë paralim këto, me të vërtet futbolli po ndryshon shumë shpejt. Unë e thashë e deklarova edhe, me të vërtet e kam njëtën mendim, sepse këtu unë, familje e mi jemi shumë të lumtun, se ma herët, mund të them se përjetova këtë sendë dhe Fenerbahçe ishe shumë mirë, po kur i ka Lazio, u ndryshu totalisht situata, edhe kjo është një eksperiencë për mu, edhe për momentin, si që thash, edhe kam një kontrat, derisa, në rallë parë, derisa mund të bindin klubin, e pas taj ma rralla me fol me mua, nuk e kam dërmend me Lën Majorkën më largu. Edhe se se erda tash për momentin, jam të mendu me ne shumë vite, po si që tash futbolin ndryshon shumë, kam klauzolën, e mund të paguin dhe një ekip, si që të të dhe në studio Real Madrid, po veç më koni qmendur me refuz Real Madridin, po për ndryshe, si që tash për momentin, me dhërtet, jam në atë mendim që jam shumë i qëllë këtu edhe nuk duat largohem deri në fund karierës. Vedat, para se të flasim për Kosovën edhe një pyetje tjetër, po flasim vazhdimisht për golat e shumë që ju i keni shënu te Majorka, të regom cili është ma i veçantë dhe ma i rëndësishëm për ty, sigurisht që se cili e ka rëndësin e vetë, mesjav i shënuat Atletico Madridit dhe i fituat 3 pik, por sigurisht që për ju njëri prej tyre është më i dalueshëm. Cili dhe pse? Po, për sulmus golat janë si me pas fëmi, që shmi dalu? E mirë është dhe kjo. Me gjitha të i madhin që të gole e bën dalimin. Hajde, cili është dhe gole më i madhë. Për mu gola është gol, po në si vjetë sa i përket 8 gola që këmë shunu, normalisht gola fitores gjithmonë ka vlerën ma shumë këndër Atletico Madridit sidomos, po në rallë po bazoja dhe se këndër Real Madridit duke në nësishëm sepse u konë shumë emocionus për mu se e pata ndru këtë moment. Po, unë e menoj që u konë dishka, edhe pse u konë pi penalti, su konë këndër Elqes, sepse pata hu penaltin e parë, edhe kur bë penaltia dytë, unë prape do isha me marrë me shëtu, edhe ajo konë momenti më të them se një gol me peshë që imagino me hupe dhe dyte. Lumnica, e ka një pytje për ju? Po, përshëndetje Vedat, natyrisht për të qenë ka që sukses shumë me ka shumë gola, ndikon shumë edhe aspektit taktik. Cili është dalimi me klubet që ke qenë ma erët? Është me sfusha ma produktive, funizohesh ma shumë? Me këtë pytje, që si po donë medalje dhe të Kosova, ma ndi. Pa tjetër, po se në lidhët. Pikresht. Po, në rrasë parë, ta themate se këmë lujtë, do më thonë, po varët edhe pak pi klubit, jo vetëm edhe pi trenirit, sepse, do më thonë, po marë pi fillimi që ishan Fenerbahçe një klubi malë normal që primar e ka me sulmu, jo më mbrojt. Edhe une, në Fenerbahçe kisha shumë raste, do më bëna 17 gola, po e kisha rasti me bëja dhe 20-25 ndoshta më shumë, sepse kisha çdo lojë që 2-3 i hupsha, po një i jepsha.
Për ndryshe u ktheva në Lazio, atje taktikisht italian me të vërtet janë shumë çmendur. Janë kështu shumë me milime luajnë ata, sidomos Sarri, unë që vata përjetu me Sarrin, është diçka, një eksperiencë shumë e madhe me të. Për ndryshe kur erdha në Mallorca ka primare me mbijetu. Dhe kur erdhi si Javier Aguirre, që ka mbijetu edhe ekipe tjera shumë herë, Raj e kishte primare me mbijetu edhe kishte mbrojtjen, sa që e ndroj me njerë sistemin edhe tha kena me lujt, 5-4-1. Dhe pastaj 5-4-1 me lujt, me një sulmus për sulmusin, me dhe vetet është fair, është kështu që nuk vje rasti shumë, nuk vje topit, vetë do më thonë në ki primare mu mbrojt, si ti sulmus ti normal që nuk i qef. Po si vjet që kemi përparu shumë edhe me top edhe pa top, në ratë pare kemi mbrojtjen që e bëjmë mbrojtjen mirë, pastaj falë lojtarve që kemi shpejt krahve që e bin topin deri te zona mirë, edhe kemi lojtarët që ma din atë kualitetin tim rënda zonës në ajer, edhe vetëm shikojnë mua atje në ajer, kështu që puna që i bon atë gole, për ndryshe nuk besoj që pata shumë raste si vjet me botet gola, por si që thash aty që vishin rastet edhe jam pak akoma edhe me trenerin, do më thonë këto po ju ka zuj që edhe me trenerin i thash, thash nuk jam i knaqëm, thash sepse nuk po hirë në raste, po thash që po fiton ekipi, edhe unë po jap gola, kështu që thash miro, është po vazhdim kështu. Vedat, me Kosovën nuk e kemi ndërmend as me umbrojt, as me ranga liga, a duhet me lujt si Mallorca apo jo? Po përvalet edhe pak për kundështarit, ama me të vërtet Kosovë kras me Mallorcën po njëna ma shlirë, sepse Kosovë lojtartë krasë që janë edhe mrapa vetës që pëllumë, do më thonë Celina, ka njëherë Valoni, Muslija, po më kujtonë tash këtë lojtartë, tash mos me hime rrenë kështu në emra, janë lojtartë shumë e kvalitet me topë, edhe që me të vërtet qesin topin milimetrik. Edhe po njëna me Kosovën shumë ma shlirë, që po vrejt edhe statistikave, dhe me thonë, s'kum pas as një loj që kum hi loj, edhe me thonë, zdija ka me mujtë me thonë gola, sot, qysh me lujtë, po gjithmonë jam konë i vedishëm që topi ka me ardhë, se këta lojtarë që i kam për mas, ka me tapru topin, veç bunë i gatshëm ti me shtim rrena. Vedat, me që jemi të Kosova, po vazhdojmë me Kosovën, një avën ashtë me zhvillon Kosova dy ndeshje miqësore, me Armenin dhe me Ishujt Faro, selektori kaftuar lojtarët të rinë për këtë ndeshje. Cili është mesazhi juaj për këta futbolist të ftuar edhe çka pret nga Kosova? Po, në rallë të parë, unë e besoj që ishte hapi durën prej trenerit me pa lojtarë të ri, sepse ne, si shtetë që jemi një shteti vogël, po edhe nuk e kemi shumë numërën e futbolistave, edhe ata që kanë lindë, janë rritë atje jashtë, kanë pak telashe me të vërtet me zgjedhë Kosovën, edhe nuk e di pse. Për ndryshe, jemi shumë pak, edhe ajë që e boni këtë, është shumë mirë, që për ta rritë numërën e futbolistave, edhe do njerë që kemi unë e besoj që kemi shumë vite që vetëm një ose dy lojtarë pëndrohen nga të gjithdo grumbullime. Edhe kjo grumbullim mund të ndryshoj shumë gje. Me arrit numrin e lojtarëve me kvalitet mrenda grupit, mrenda komtares, edhe ishte hapi duen prej trenerit. Sa i përket lojtarëve mesajji, do më thonë, edhe pse janë dim tri edhe që përlujnë shumë në për ekipet të tyre, duhet të krenohen mas pari që kanë maftesën, shumisa do të kenë minutash, shumisa jo, po sepse janë miqësore besë që kretë do të kenë minutash, po kjo nuk i dhije, sepse po në rallë pa duhet të krenore që kanë marrë tesën, në rallë dytë duhet të japin maksimumin edhe kanë bosë gjithën e durë. Me gjithatë ka edhe prej atyune që se kanë marrë tesën e që kanë pritë në dihen krenuar sikur se pjesa tjetër. Mos më shti se kletë pazu. Ok, mirë. Kosova në ndrejtimin e Zhires, cilat janë pritet tuaja dhe besoni që është i mundur kualifikimin në Euro 2024, e gjithë në japë edhe tabelin që ta kemi më të qarë se për çka përflasim, për ndryshe Kosova do t'i ketë disa përbalje të forta. Në grup jemi me Izraelin, Romanin, Zvicrën, Belorusin dhe Andorën. Cilë është komenti?
Në radhë parë, besoj që kemi dalë në një grup jo të keqe, do më thonë të keqe kam fjallën jo shumë të fort. Sa i përket, unë besoj që favoritet e grupit janë Zvicra dhe Izraeli. Edhe besoj që Izraeli është një ekip mai mirë se Zvicra. Do më thonë kjo është mendimi im. Edhe na do fillëm lojën e parë me Izraelin, në Izrael, më duket. Edhe kemi ekipe tjera, po ne gjithmonë unë besoj që e po fillojmë këtë ciklin e grupeve të mirë, nuk e di lojën e parë po barazojmë apo po fitojmë, po pastaj po ndodhet diçka, nuk e di apo po jemi jashtë forme lojtarë nga se po luajmë, nga se po luajmë. Për shembull tash lojë tjera janë në mars, edhe siç thash më herë futbolli që po ndryshon shumë ka edhe 4 muaj, jo po bëhen lojtar të lëndum, jo po bëhen lojtar pa formë, të hupim vendin nëpër ekipe, edhe po bëhet të lashe, nuk e di, s'po di më përshku këtë sen, po po fillojmë mirë ciklin, po pastaj po ndodhet që po bim me performancë dhe ja po vjen deri te aty që pastaj po luajmë që mos më rapi grupit. Po sa i përket saj me vërtet. Cilat kombëtare impushtim në Fadil Vukre? Po në radhë parë, po thonë kështu, pa kështu në çmime, Andonën du të poshtë me edhe në Fadil Vokri edhe në atje në Andorë, në radhë parë. Pastaj, në Fadil Vokri, unë e besoj që jemi të hapën për me poshtë gjdo kundërshtar tjetër që kemi në grupë. Sepse si që dini ju, kemi në poshtë Republikën Qekje, dhe më thonë, kemi në poshtë edhe Malinezi. Urna? Pikërisht që kinë me golin tuaj në Prishtinë. Po, me golin e Vojvodës, unë e pata barazu. Po. Edhe si që thash, jemi të hapën me fitu çdo lojë që kemi mrenda. Edhe në këtë ciklër është me të vërtet shumë e rëndësishme lojë që lujmë mrenda në Fadil Vokri, sepse sa ma shumë fitore mrenda, edhe do të fitojmë mrenda edhe pasta jashtë si mysafir, qa mund të abim në Kosovë është në favor tonin, edhe po shpresoj që ta fillojmë ciklin mirë, ta nxjerrim së paku një pikë në Izrael, edhe besoj që me vërtet jam shumë optimist, edhe besoj që është tash momenti duon, sepse edhe lojtarët janë në nivelin e duhur edhe në formë. Ta relaksojmë pak muhabetin se nga njerë po ndihesh në siklet me pyetjet tona. Të dielën tjetër fillon kampionati botëror në Katar. E besoj shumë se do ta përcjellni këtë kampionat. Po tregom nga ku do ta përcjellni? Po, më së pari po thëmë, jo me siklet, thash që më së të ndi purën për në tërhy, për në tjera, më kuptam. Për ndryshe, po, do ta përcjelli, po në faktikisht, E kisha mendjen, kam pushim 2 javë, pa ta mendjen me armë Kosovë, po fatkeqësisht që procedura me dokumentave këtu, që unë e dokumentat për momentin kam, po familje ime që nuk ka, edhe nuk mund ta ndalin jashtë Spanjës. Edhe ftoft? Edhe po po jo ftoft pasha zotin se më kam anë madhi shumë për familje, për fëmijët, po atje për shok. Ama shumë pata qef, po që përshkak dokumentacione edhe këtu shumë ka dalë përpunojnë edhe ja që po duhet me kalu 3 muaj dhe risa po marrin këta dokumentacione dhe duhet për me shku Spanjën. Edhe do të apërci edhe këtu në Spanjë me syza po me ndidhe, kështu që do me thonë, do bëhet organizimi jashtë zakonisht e madhë, do me thonë këtë e kena kur po fillim ciklin, po lidhë me Kosovën që kur po fillim ciklin këtë po kena shpresat me i ka tje, do me thonë me lytë me përfaqësu Kosovën, flamurin e Kosovës në kupën e botës. Edhe pyetjen e dytë, për kalëzuj, di që kime pyetë favoriti, për kalëzuj që favoriti dhe kam Argentinën. Edhe besoj që kanë me fitu. A është kombëtarja që ju e mbështetni, kombëtarja preferuar? Unë po thëmë, po, është kombëtarja preferuar që po mbështet për momentin Argentina, edhe po thëmë që janë favorit, edhe futbolit duhet me bërë një dhurat Mesit para se vëllon futbolit. E pse jo Ronaldos? Po lidhim asi që topin e artë ka marrë ma shumë Mesit, ashtë spohim këtë punë se du të me fëllin më njës. E kisha në plan të pysë kur du të vishën Prizren, po me gjasë po e hekim krejtë të pytje prej. S'po vjen. Në skenarit. Hatë këtë cish. Ti regulon dokumentet. Për çka të ka marrë mali më shumë ti për Kosovën? Në Kosovë? Në rallë pa normal, për një ashtë atje që kam familjen, për shokë, po pastaj për qebapat e Prizrenit, për mas, për këtë semë. Për ndonjë kadaif.
pa andër pesho, beso. Vedat. Mos shik so andra se mande vin të zvoglu numri i golave. Mundesh me shtu jo, për gina në andër. Vedat, nëse s'ki me shtu diçka, ne po të falenderojmë shumë, të qofsh mirë me shëndet ti, familia jote edhe vazhdo në bësh krenar, edhe të shënosh shumë golla për momentin i dyti në La Liga, e përmendi Beni mbi shumë emrat në dhejnë të futbolit, ju jeni një emër shumë i madh aktualisht në Spanjë, kështu që pas shëndetin dhe gjithat mirat. Në natë parë, falenderi shumë shumë për fjalët e mira, falenderi këtë studio, me të vërtetë unë diva si shpia jeme, se normalisht po kam stres shumë, po tash u ke një intervjist këtu shlirë, edhe mirëmbrëma ju urojë një natë juve të këndshme, edhe kaloni sa më mirë. Kur do të na japësh intervistën e radhës, Vedat? Sepse me këtë të besoj që shumë shpejt. Live në emision ose kur shkon në Real Madrid? Një anar. Po talim kështu, kur dalim dokumentacionet live atje të vëjmë kësot. Perfekt, oke, të presim Vedat. Falim diri shumë. Patjetër, falim diri. Qëtë mirat, natën e mirë. Natën e mirë. Është të koha të shkëputime me pak minuta marketing dhe rikëthejemi flasim për Superligën e Kosovës në futbol. Qëndroni me ne. Hej, pop! A je knej? Hej, gjyshe, a je knej? Kafe për vetëm 50 cent.
Ata që kanë delegu Visar Kastrati, ne të morën për si për edikushem ata. Do të tëtë pse ka ore delegu Visar Kastrati bashkë me Dardan Çokën. Besi që sështu në regu të janëllon lopi 3 penalti se vendas. Me gjithë vështërsti që ka Gjiloni, gjithë respektojna, por në nuk mundem i Gjiloni të mbojna në këtë form, do të tëtë që sëtë që shke. Pra të ndonë që 3 penalti nuk e në akorduar? 3 penalti se në akordu për lopin, gjithë gjithë që ka qenë në favor Gjilonit, sëtë, nga minuta e parë të Visari, asë njerë s'ka e përkartona, gjithë që ka qenë domin tonë, adhe besi që vërën nga minuta e parë që sëtë këtë firtore do të bënë, do të merë Visar Kastrati edhe jo, ndosht ta Gjilonit. Arlind, keni qenë në krye të detyrës në komente kësa i ndeshja, a beson se u dëmtua lapi me të vërtet, ashtu si që pretendon Batatina? Nuk mendoj që është dëmtu lapi. Në asë njërin prej rastëve, si pas mendimit tim, nuk ka qenë penalti për lapin sot. Është kriju një farë ideje që po më shefen, apo nuk po jepe rastët në transmitim. Kështu të pakten, kështë një paragjykim trajneri Tahir Batatina, por ne edhe në transmitim të drejt për drejt në ndeshje, edhe sot besoj do t'i analizojmë gjitha këto rastët që po aludon Batatina që kanë qenë për penalti, por sinqerisht nuk mund da ta kuptoja pse insistonte për 3 penaltit dhe kure shikon ndeshje normalisht që je i përfshim edhe nga emocionit edhe nga njerëzit aty pranë që t'flasin ka qenë penalti apo jo, por kure shikon në qetësi mund të ndryshosh edhe mendimin për këtë arsye ja bëra edhe pytjen që ndoshta kur ta shikosh me qetësi në shtëpi do të ndryshosh mendimin por prap se prap nuk e ka ndryshu dhe në Facebook më ka komentu që të trijat janë penalti. Pse po im shefën i këto rastën? E kemi Petritin këtu, por... Apo im shefën rastët, diri sa jemi të kjo pjesë? Në transmitim të drejt për drejt thash, nuk jam shefë. Ska si të më shifët. Shifështirë, nuk... Ma dje dhe vetë, kur kam qenë në komentim, ja kam kërku regjisë për mi heqë të gjitha dilemat, dyshtë njëre kam përsërit edhe në komentim, që nga kënd vështrimet të ndryshme të shojmë atë raste, jo vetëm për lapin, për gjitha skuadra tjera, duham të jemi transparent 100%. Kemë zotnin me kravot, paka shumë i pasmit një. Komplimente për duke. Në sharon edhe në tregon. Para se të kalujmë të Petriti, po mbarim edhe mendimin e Ardian Dumnisë dhe të Arben Zeqirit për deklaratën e trajnerit të lapit. Për mu, përbëm problem jo rastet kontestuese, sepse ato do t'i shojmë tani dhe do t'i vërtetojmë se a janë nuk janë, po përbëm problem deklaratat e trajnerve që bazohen apo ndërtohen në bazë të rezultatet. Kur ka fitore, është gjithë shka okej. Kur ka humbje, fajtori dihet. Dhe nuk mujna me matë kështu me kutë ndryshme... Nuk mujna me matë me kutë ndryshme gjdo javë. Do të duhet marrë në shembu edhe nga trenerët tjerë, edhe nga Zotin Uhiu, edhe nga trenerin i Balkanit, edhe shumë trenerët tjerë që nuk e kam parsore synën e gjyqtarit. Edhe nuk është fajtor gjyqtari se lapi ka që pikësat, sepse shumë deshit tjera ka lëshu pike. Dim lojnë me Ferizajnë para pak gjirësh. Do të nuk është aj fajtori, por nëse është aj, sot do të ashojnë. Dhe këtë gjuën e mshefjes, këtë gjuën e nëse mund të tingloj, nëse është tingulli ashpër e shantajit publik, unë nuk e du shumë, sepse sot nuk mund mshefësh asë gjë, ndeshja shkon live, gjithë shka është transparente, edhe gjithë shka është evitushme, edhe evidentushme. Pen? Këtu i kemi thonë trajnerit... Nuk po të pysim, a ishte penalti, a si që penalti, por... Edhe mu më shqetson kjo mënyra e deklaratave trajnerve tonë, kur humbasin nëse fitojnë se si deklaruan. Ndikohet drejt për drejt nga rezultati dhe justifikimi bazohet kryek për të gjyqtarë. Që i kemi thonë edhe këtu live studio trajnerit Tahirit. Kështu që kjo duhet me ndryshu, kjo qasje, kjo standard, edhe mos me qenë gjithmonë subjekt për me kritiku gjyqtarit, sepse nuk qëndrën aja. Hajde, rasti Petritit edhe do të shkojmë me ato që këndarë në cilat është pretenduar se ka pasër penalti, cilë është komenti Petrit? Po, une... Këtë rast, është një rast ka qenë edhe ma përparmi për regjia, ndoshta do të aqetja, shëqo rastin këtu pretendohet për penalti për prekje me dorë. Shëqo ku prekje topi me dorë, do më thonë është jashtë zonës. Jashtë 16 metrës? O, jashtë 16 metrës, shëqo... Topi u prek me dorë? O, prek, shëqo ku shiet, që e kohë topi, do më thonë shiet, edhe në sekuenca tjera këmë qitë edhe me lupë, në mënyrë zmadhuse. O, e shiet pasër. Edhe shiet pasër në shumë pami, si që deklarja Arlindi kamerave të ndryshme, kjo është kamera 16 metrëshit, ja shiqo si qitët, ja, këmë qitë edhe zmadhusin lupën që të ketë njerës të bindje matë mirë, shiqo ko është topi, ja,
dhe kjo nuk dokument që është brenda në zonë, që kërkohet penalti, do shtaj ka pretenduar me këto raste. Nuk dokument që nuk është brenda. Nuk është brenda. Është jashtë. Kjo është jashtë. Jashtë që edhe këtu kum qit, nga pozicioni i kamerës 16 metrëshit, edhe këtu shihet që nuk ka prekje brenda zonës së 16-it me dorë, domethënë nuk ka të bëjë kjo me penalti fare. Mirë, kjo sipas jush nuk është, sipas pamjes që pam, nuk ka qenë penalti. A shkojmë me tjetrën? Po shkojmë, këta kemi të minutës 45, këtu kemi tërheqe në vazhdimësi, mirë po tash kamera, kemi shumë pamjet kamerës të cilët na bindin, që lojtarin Gjilanit gjatë tërheqes e lëshon lojtarin e Llapit, ja shqeqo, tak, e lëshon, ja këtu ku më dalë, shqeqo. Që dora e lëshuar, a? Po e lëshon lojtarin. E si pas jush është tërheqja jashtë 16? Jashtë 16, shqeqo, ma afer si shiet, shqeqo, ja, pamja tjetër kamerës, shqeqo, hop, nuk ka ndalje mrena në zonë, do më thonë, në shumë pami. Si dhe ekziston, por si pas jush jashtë 16 metrëshit. Jashtë, shqeqo si e lëshon, e ka lëshu, shqeqo, që shqecë. Nuk ka shkje e lasin këmë, basko gjo, shqeqo pjesën e poshtme, shqeqo e si bjen. Do më thonë, a i kërkon kontaktin që ta fut në Gratskë dhe gjyqtarit, që ka pas tërheqe mbrana zonës, por nuk ka, shqeqo, ja, nuk e prek, shqeqo. Shqeqo si hecë, letari. Ka qenë apo nuk ka qenë? Nuk ka qenë, ka slitet asë për penalti. Ashtë afer, gjusë metre lëshën letarën, që qonë, shumë pamje kemi qitë, dhe edhe këtu ndoshta ka pretendu se do të për penalti treneri, po shien qartë pamjet, trikat e kamera, këtë kyqen e mesit fushës, e 16 metrëshit, dhe më thonë, tash kemi shumë pamje që është gjendja faktike që është prekja jashtë. Apo, është me në vërtet vështirë mi marë këto pamje, apo, por stadiumi po, i Llapit, ta mundësën. Pikrisht sepse vendosja e kamerave është ideal, në mënyrë më të mirë të mundshme. Ndoshta edhe më mirë se sa në Fadil Vokri vreje në rastit. Kështu që vet Tahiri na ka servu me është mirë për të që i ka ofruar. Mirë është edhe për të, për me jek dilemë. Ata stadiumet do duhet edhe në rastin tjetër nëse do dëmtohet. Normalisht. Që pamja flet vet para fakteve nuk mund të ras kur nuk i ke pozicionimin adekuat të kamerave në stadion është vështirë edhe me vrejt, pra nuk mund të kesh edhe këto pamje. Me gjyku. Shqo e kalëshu, shqo sa... Mirë, kalojmë të tjetra. Kalojmë këtu të rasti i Prognit, shqo. Shqo sa në mënyrë të regullt, letarë me numër 23, ja hek topin, kurse... Mosollë, kurse kjo ja huqë, Prognit, donë të shqeton, shqo, ja hek topin, dhe më thonë nuk ka kur far kontakt, ja ma ofer, shqo, topin e preki pari Mosollë, dhe Progni shkon të agodit topin, po fatë kështë kjo a hek ma hajeret, që qo? Si e hek topin. Në më thonë, këtu asë që flitet për penalti, janë faktet ku shiet ashtë e qaj që letare nëmër 23, pra Mosolli lunë vetëm topin, nuk e ka qëllim asë kontaktin, asë dërhyrin, që qo dhe këtu sa bukër shiet nga 16 metrëshi, kamera 16 metrëshi, që qo? Si lëson sot ndarjen e drejtësis nga Visar Kastrati? Visar është në ndërgjështarët më të mirë, dhe ka dhe, është edhe stemen e katë FIFES, shka është i thirë dhe në ndeshje miqësore, Turqi, Skotland, është i fituar ta referën, si dhe ka shumë ndeshje në ndërkomtare që i referën. Për sot? Dhe më thonë, është një ndërgjyshtarët, për sot punën e ka kry, ashtu si që kërkohen nga i, perfekt. Nuk di këto, ku i gjenë këto ndërhyrja, se këto penalti ku i ka po, ku dhe une këmë shqyqu lojen këtë ndeshje, këmë shqyqu në pranë ekranit televiziv. Mirë, e kemi edhe një rast tjetër, është momenti, kanë qenë sekundat e fundit, në fakt kur Mosolli mori karton të kuq, ndërhyrja ishte në Ilir Krasniqin, regjia në aftë moment, ja, po, Petret. Po, këtu shihet një ndërhyrje, kjo është në kufi të kartonit të kuq, do më thonë, ata i thonë UEFA, se FIFA i thonë gjyrë oranjë, do më thonë, ka pas një karton të verdhë, Mosolli, e ka ndëshku me kartonin e dytë të verdhë, me të drejtë, vjen kartoni i kuq. Ja, shqeqo, që është, kjo ka një intensitet të fort, mi, po... A shte dyti verdhe, po? E qëllan, po, kjo është kartoni... Shte dyti, kjo, nështëta. Kartoni dyti verdhe. Po, për dire kush, nështëta nuk do të ajepte, por se paska që një dyti. Me të drejtë, tua? Me të drejtë. Drejtë, këllë. Pytja Arlindit paska qenë shumë e drejt për trenerin ato që mi rishiku rastet edhe me dhonë opinionin me pastaj, sepse shumë rastet tila nga pomja parë nështa edhe live nga stadioni mund të duken, sepse nga 50 metra distans nuk mund të saktësosh sa ka qenë mranda jo, kur është pytje centimetrat.
por kur ndërtohet në një opinion masi që tish është rastet, atër është ma korekt edhe është. Nuk është okay, neoforisë. Pikërisht të kjo ka për të shtu diçka Berin, sepse ka thënë që kam diçka për thënë të... Vetëm për këtë rast, po du me folën këtë ndeshje, të kjo intervenimi Mosollit, i ka dy anë të medaljes krejt kjo ndërhyre, kjo veprimi ti, e para brutaliteti që kjo e demonstron që nuk njëhet për të. Agresiviteti edhe një starti pa kontrolumi ti që kur se kemi pa kështu. E para, do të thotë konteksti negativ i saj, që nështë ta dhe ka mujtë me lëndu keq kundështarin. Po, në aspektin profesional është veprimi maj menqër, ndështë ta taktik i ti për gjatë gjithë ndeshës. Jënë minutat e fundit, shikojeni, minuta e fundit e luës shtes, kur një vrull dhe ofanziv të madhe mori lapi dhe tenton të me kryu raste, për një qasët për 2 minuta e merë në favor të Gjilanit, e shkakton këtë ndërprerje, ka pak aty polemizime, bie intensiteti, ritmi edhe ma, lapi nuk afrohet në 16 metër. Okay. Këtë rast, trajneri i Gjilanit, Zeko Ramadani, Mosollin, duhet me shpërblyp për këtë karton të kushqe ka ma. Mirë, e komentojmë golin e fitores që shënoj Suleman Lumnica. Zdi, nëse të lëmonë shënoj... Për të karton të kush. E gjenaj donator. Po është faul taktik se e ka fitu ndeshën. Për karton të kush shpërblim nuk... E ka fitu ndeshën nuk e dhe prej. Po menaj që i qëndranë, karton të kush. Unë e kumë pas raste kur trajneri, pse e ku marë të kush më ka... Së ka fair play kur ka karton të kush, nuk... Së është puna fair play. Së është për shpërblim, nuk... është për shpërblim, sepse Bene. S'ka është problem për të karton të kush. Unë e s'pajtona me të. Nuk pajtona mas njerë. Mosolli është Lapjan dhe të shkosht luash në qytetin të natyrisht si maniken s'lu në askush. Edhe e ka shfaq atë agresivitetin që nështë andeshe tjera se ko. Për t'ju këtyr pytjes, unë menoj që një gabim, nëse jo të rashanik, një gabim... Në është përbly Mosolli në... Jo, asë si. Një gabim i mbrojtësve të lopët që i kushtoj me gol dhe nga këto pozita Solomon në mbranda zonës nuk falë. Nuk ka falë asë me kundërshtarë dirë dhe e përfundoj aksionin njërën matë mirë, shijet një që akordim ato i dy qendrave, rrje dhe aksionit është shumë e mire Gjilanit, e shikshojnë se si me tri pasime arin të asisti i fundit, edhe një përfundim për mrekulli i Sulmust. Mirë, në rrethanat të tila, Gjilani është në pozitën e tretë, të shojmë se qka ka thënë trajneri Zekeri Ramadani pas përfundimit të kësaj ndeshje dhe komentojmë deklaratën e ti edhe këtë mënyrë se si është duke menaxhuar krejt këtë situatë klubi dhe futbolistët dhe shtabi teknik i Gjilanit. Gjëra elementare, të vinë donator të ri, ose ky që ishte të vazhdoje, se jemi në prag të një suksesi që luftojnë shumë skuadra për dalë në Evropë, ne jemi në advent që shqonë në Evropë, edhe pse ka edhe shumë ndeshje, por kvalitetin që e kemi, në duhet një mbështetje e mirë nga drejtuesit dhe unë mendoj që në fund mund t'i gëzohemi Evropës. Shpresojmë, besojmë dhe do presim, ja lëm kohës. Bjeni, e ke rastin me përmirësur një... Ja, së është gabim, ajë. Jo, ta një jetën, diskutim për atë. Kaloja jo, po dishta me të pytë nëse keni informacione në lidhe me klubin e Gjilanit, a është ofru, dikush, a ka shpes? Ta kanë betë jetima, dvetë më në adresë ku ata drejtone kanë drilën Sulejmanin, klub lojtartë dhe shtabit teknik. Ky Gjilan... Definitivisht ta futbolist kanë bo mrekulli, kanë fitu dëndeshtje në vazhdimësi që është për të vlesu. Nuk kënë do një informacion, nëse është të fudik, është të fudik. Jo, edhe definitivisht po lajthitën shumë, edhe po të gjojmë shumë spekulime, po të vërtet asë ka asgjë. Kështu që, edhe veç përdu me një statistik të Gjilani, është ekipi i 4-të maj dopë në ligë që ka shënu mas pako gola. Vetëm 18 i ka pranu, 0, po është në vendin e 3 në tabel. Kështu që kjo është për një analizë të fuktë. Lumnica, me krejto probleme, pozita të tretë për Gjilanin, kam poshtër skuadrat forta dhe ja ku e kemë. Fantastike. Me 27 pikë, qësa gjiro pa president, me probleme financiare, me tonat zezat kushtimisht në klub, është për mrekulli se si qëndronë me pikë Gjilanin. është me fatë që skuadrës i ka pri një psikolog si Zeko Ramadani dhe... A i atribuon gjitha meritat më shumë të ati? Shumë i atribuon për shkak të mobilizimit, për shkak të karakterit të futbolezës, sharimit të tyre, dhe i ka ndodhë diçka në gjysmë të rrugës. Kur ndodhë diçka në gjysmë të rrugës, dhe heq mos me qenë futbol, ose du të me vazhdu rrugën, ose du të mu këthy. Dhe futbolistët dhe trajnerët që kanë karakter nuk thehen. E vazhdojnë edhe 5 gjirë dhe 6 gjirë dhe Gjilani ka vazhdu në njërin matë mirë. Hajde ta paramendojnë Gjilanin me talin pas një problem financarë si do t'ishtë e sëtë.
i super motivuar me premia, me paga të rregullta, me gjithçka tjetër. Do thot një xhilan që uroj ta zgjidh problemin në janar dhe nëse zgjidh problemin në janar, atë që dim tani çfarë ka, Evropën gjithsesi ka objektiv kryesor. Tantalin mori kthy apo? Ne kaliberi një presidenti i tillë që ka qenë shumë korrekt në raport me gjithë faktorët e jashtëm, ka qenë shumë korrekt me varësit e tij në klub. E që duke e që është e qartë që është pasuri, ka pasur gabime? Është pasuri për klubin. Shumë. Natyrisht që ka pas, sepse ai ka ardhur nga një nuk e investuar. Është afari, është afaris që në të kaluën s'ka pas të bëjë me futboll fare. Mm. Dhe zakonisht 2 vitet e para dhe 3 vitet e para këta afaris binë në lajthitje të shumë analizë. Mm. Sekserve të shumë sekserve që zhvillojnë politika. Rashti Ballkanit që priti. Edhe cima në Ballkan nuk e ka pas më të mirë në mundshme në 2 vitet e para. Apo në 3 vitet e para. Do të thotë këto janë si gabime normale, do të thotë në një zeje tre kur të futesh në biznes. Prishtina, me që ta të nuk i ka problemet e Gjilanit, por nuk po i arrin as rezultatet e kësaj skuadre me shumë probleme. Bardekaltrit unë poshtën nga Drenica në stadiumin Fadil Vokri. Arlen, po e filloj me ju komentin të Prishtina edhe një tjetër humbje në shtëpi. Qka do të thotë? Është një këthim i Prishtinës në realitet. Para disa javësh, fluturonin që kishin tri fitore e resht, dhe këtë kam parashiku kur kam qenë këtë studio para 4-5 javësh, më duket që ka qenë, kur e mposhti lapin, pastaj edhe dritën në udhtim. Pra nuk kanë qenë ndeshje shumë të vështira për mu festu në atë formë, edhe nuk ka qenë do një seri shumë e gjatë. Prishtina nuk e ka skuadrën që të kërkoj titullin e kampionit. Dhe besoj që trajneri Ismet Munishi nga java në javë është duke e realizu këtë. Natyrisht, mundet me motivu ekipin, por motivimi nuk mund të zgjas me javë të tëra. Edhe kur del në fush, jo krejt kampionatin, a? Balavaqosh me kundërshtar që kanë kualitet, natyrisht që mund të ndodhe dhe kjo. E kam poshtë pra... është skuadër më kualitative, Drenica? Po shikoj, e kam poshtë Dukagjini edhe Drenica. Dy skuadra që po luftojnë për egzistencë. Dhe nëse më poshtet Prishtina në stadiumin Fadil Vokri, nga ekipet të tila, nuk mund të pretendohet titulli kampion. Por, çka? Nëse jo titulli kampion? Duhet deklarohen realisht, sinqerisht, objektivat që janë të klubit. Pati atë periudën kur ndeshjet luheshin në mbrëmje me reflektor, mbushë i kogja shumë stadiumi, por prapë është këthyër Prishtina që nuk pati shikus, asë në këtë ndeshje, pati shumë pak shikus. Pra, tash duhet në fund për periudhës stinorit vjeshtor të bëhet një kalkulim i objektivave, rezultatit, ekipit që ka dhe në fund të nxirret një konkludim se çfarë ka arritur Ismet Munishi, ku është faji i Prishtinës, menaxhmenti është ndruar dhe pse nuk po vinë rezultatet. Me këtë pozicion ku është Prishtina nuk mund të dalë në Evropë. Evropën mund ta synojnë nga kupa, por këtë synim e kanë edhe ekipe tjera që janë në këtë gardë dhe do të jetë shumë shumë vështirë të dilen në Evropë. Lumnica, të ka habit rezultati? Më ka habit rezultati kësaj ndeshje, po jo rezultati i tabelës e ndeshje në vazhdimësi, sepse aty për aty kemi konkluduar që është cilësia e Prishtinës. Natyrisht kjo ndeshje është e dhëmshme, Prishtina nuk është dash që në ndeshjen e parafundit të gjysmëfinalit vjeshtor të humbë në shtëpi ndaj me Drenicën, jo pse është skuadër më inferiore, por pse ka ekip që ta mposht Drenicën. Mendoj që protagonisti i ndeshjes ishte portieri i Drenicës Gjokaj, i riu që është shumë perspektiv, edhe në këtë ndeshje dëshmoi cilësitë e tij. 16 vjeçare nëse ka bëj 16-17. Pikrisht. Edhe një Prishtinë që i krijoi rastet pat 5-6 raste shënimi, por që nuk arriti ta futi topin në rjet. Një Prishtinë që po dallon kur mobilizohet dhe po dallon kur luan në qetësi. Çka po du më thon këto? Prishtina ka luajë edhe me Ballkanin, edhe me Dritën, edhe me skuadra të forta. Dhe kur po ka një mobilizim të madh, kur po ka tifoz, kur po ka thirrje, kur po ngjallet kushtimisht aspektet jashtë stadioni, si kur futbolist po performojmë në mirë. Kur po ka ndeshje të tila, nuk po i kushton rëndësi në shta shumë organizimit, dhe kjo po shfaqet direkt të futbolistet. Dhe dhe në performansë tyne, futbolistet e Prishtinës direkt janë të lidhur me faktur të jashtëm. Janë të lidhur me këtë marketingun, me këtë bujen, me motivimin e gjëra tjera. Kjo është duke i penguar?
është duke e penguar shumë. Nuk duhet me kriju këtë mentalitet. Kampionati është maraton dhe në fund fitojnë maratonistët më mirë. Do duhet të ndihmonte? Do duhet të ndihmonte, por ja që në një ndeshje nuk e ke mobilizimin sikur ndaj dritës. Dhe futbolistët si Tutum, si Zbet, nuk e kanë egon e madhe e tjere tjere, por thonë realisht, me këqyr tabelen, Prishtina është atu ku duhet jetë. Okay. Nëse Prishtina do të ishte në vendin e dytë, për mu do të përbënte befasi. Lindi thotë se Prishtina do të ishte më poshtë, pra për mu do të përbënte befasi. Objektivi i Prishtinës alen do është i kjartë, Ismeti ka qenë studio. Nuk e ka objektiv Prishtina titullin tani. Objektivi i Prishtinës Evropa është që të qëndroj në hap me pretendent të tjerë. Dhe më pas këto gabime që ja dim të gjithë, ti rikuperoj, ti mbuloj, ti plotësoj e tjere tjere, njërë që të performoj më mirë. Po veç, ajo qëfar shqecime që kam gritë, në është që kur ti rritë pritëshmërit të tifozët, del feston në për lokale, atëherë, kjo të kthehet bumerang në momentin që fillon dhe lëshon pik, kundër Trepqës të dënënd, kundër Gjilanit, kundër Drenicës, po ja bën vetes, nuk do duhej Prishtina të lëshon të pik. Pretendon që po ja bën vetes në këtë rast? Jo, se unë mendoj që qëllimi Ismet Munishit është i mirë. Pa tjetër, nuk e kontestojmë. Por në kuptimin që ndoshta nuk duhet rritur Prishtmërit, kur nuk e ke skuadrën. Për këtë arsye po them, Prishtina është skuadrë që... Se nuk besoj që i kanë nusin e kur ka shku te Prishtina, se dim çfarë gjendje ka qenë. Dhe krejt e kemi duar trokitur kur ka... Drenicën lindur është doshtë ta merë shumë ma seriosisht, sepse matë se zezosh për Prishtina në vitet e fundit. Ne dim soj ka po problem dhe statistikat shqyqonin dy vitet e funit raportet e ndeshjeve Drenicë, Prishtinë, Prishtinë, Drenicë. Do të thotë, është një farë, o kriju një farë historie shkurëtër që ti duhet ja kesh drojen. Dhe nuk mund të ishma që komitë... Ma Prishtinë, Drenicë, apo dhe? Mas ne, është një faktor tjetër që e ka marrë golin shumë herët dhe që nga filimi në start ke qenë me një golin për sime këndërshtare. Që kështë e ko për... Kështë e ko për rikuperim për shdo gjë tjetër, por një Drenicë që ishte disciplinushme taktikisht... Ku ga boj Prishtinë? Oke, e komentojmë golin, po e shojmë. Urno benë se e zgjata. Po, s'ka problem, po, s'ka problem. Është filimi ndeshjes edhe duke shfrizuar gjersin e fushës, Prishtina që shpobën shpesh jove të fundit, ka pranu një gol shumë të letë, cilin normalisht si shdosht me pranu. Po vendosja e keqë edhe krimi asaj hapsire, kundështari t'il dënën, që është orientu me lutin, kundërsur me ashtu qësh edhe ka paralemru trajneri qësh para ndeshjes. 4 ndeshje Prishtina s'ka fitore, kjo është shqetsuse. Në 4 ndeshje të fundit ka 2 umje dhe 2 barazime, ma dje 3 në Fadil Vokri nuk i ka fitu. Kështu që kjo është për analizë, po prap, po dalim të ajo në fillim që ka thonë para se mi fillu kampionati. Okej, ku është problemi? Problemi është të... Pse është shqetsuse? Që pse është shqetsuse? Pse është shqetsuse kur ke kundërshtar ndoshta të nivellit për afër, ndoshta edhe më të mirë se ti? Që të shqetsim duhet të analizu brenda klubit, trajnerët. Ku është problemi në situaj? Problemi është të... Thelësia e cilësisë skuadrës dhe elementëve cilësorë që në të kaluamën i ka pasë si vjetë si ka. Shumë futbolistë kanë ardhë edhe dejtë ambienton me kërkesat e Prishtinës, me mënyrën e lojës trajnerit Munishi, edhe kundërshtarve që relativisht jënë të barabartë, shumica prej këtyre... Shë Prishtinë në Evropë? Do tjetë shumë problem. Nëse nuk përforcohet një anarë, sigurisht që jo. Po, krejt do të varet të Gjilani. Nëse Gjilani do të ketë donator, do të vinë dikush dhe do të reorganizohen, atër unë e mendoj që titullin kanë me diskutu Drita dhe Balkani, dhe risa përpozitin e tret kanë me luftu Gjilani dhe Dugagjini. Lapi? Lapi, unë e mendoj që si vjetë nuk ka thellësi për me luftu për Evropë. Ka me luftu për eksistencë. Unë e mendoj kështë. Emanuel, nëse regjia e bolin... Në qëtë po e poshtë Balkanin dhe Dritën? Balkanin? Për atë lojë, hitës kam qëfë me fërë. Maki, nëse regjia e... Balkani Lapin, fajtë. Nëse regjia e golin që ka shënu së Drenica, atëherë unë e kam endim krejnë ndryshe. Prishtina në këtë ras nuk ka pas problem as me vendosja asë gjë tjetër. Këto Ismet Munishi nuk mundet me hy me mësu zymer bytyqin se si e vitu... Shmu vendos. Shqeqane, kjo është pozicionalisht është mirë, është në avantaj, është para futbolistit. Bën gabim trashanik dhe kryet këmë abet. Për mu përbën problem si kur këtë jeti avancuar dhe haron futbolistin. Ja, vendosja futbolistit dhe Prishtinës është krejt, okej. Futbolisti i dytë ati është i markuar, shqeqan me tre futbolistve. Kjo është duel një për një. Dhe këtu s'ka të bëj me trajneri fare. Edhe mundu. S'ta mërë me trajneri këtu? Kjo ka gabu kjo? Tek vendosja, as me vendosja jo. Êshtë gabim individuali një futbolist. Që kjo bytyqi? Katastrofale o vendosja. Tha që topi ka marrë një trajektore të që ditshme në momentin që ka prej këtu, për nuk përshë që
U tregu për mos merit e futbollistit Drenicës nuk kontestohet fare si ka reaguar. Absolutisht shumë gjë. Shumë dinak, po. Mirë, Ballkani kanë poshtë me lehtësi Ferizajn duke ia shtuar presionin Dritës, të t'i shohim golat që janë shënuar edhe si e ke parë Llumnica Ballkanin në këtë ndeshje? Në Ballkan që në pjesën e parë lujti disiplinueshëm, lujti mirë dhe prandaj edhe evitoi golat. Ndërkaq në pjesën e dytë në shprehje individet një Ferizaj që lujti mirë edhe sa fal nëse ndërpres e ku marruni rast Petritit, kërkoj falje. Po, kërkoj falje. Është rasti te Prishtina ku kontestua shumë nëse ishte penalti apo jo edhe vonoi shumë në VAR derisa u bë rishikimi. Kërkoj falje regjis, po e harrova këtë pjesë. Ja, këtu për shkak këtu gjyqtari shihet çka që ka qenë shumë afër dhe kalon që loja të luhet të vazhdon. Shqeqoj parë i lunë edhe kom qitë të zmadhu, se i parë shqiet këmba letarit Drenicës që lunë me topin, dhe shqeqoj dhe drejtimin që shemer topin, dhe më thonë, në drejtim ku goditet edhe topi, dhe për që di varje të fretë. Nuk e prek thua i parë i futbolisti i Prishtinë. Edhe unë jam që ditë shumë që e ka thirë varje, sepse varje është i qetë. Dy gjyqtarë aty në qetësi, edhe më qetë se sa gjyqtarit që është në fushë. Në këto raste kjo është shkelje protokollit, se këtu nuk është gabim i pastër dhe i qartë që duhet të thirrë gjyqtari, dhe gjyqtari ka qenë në afërsi, po sido që tjetë e ka thirrë, ka për shkon e shiqon, dhe mbet të vendimi ti, ku vendimi është i drejtë, se letarit Drenicës luni pari me top. Mirë, mirë, vendimi i drejtë. Vendimi i drejtë. Në rregull. Është edhe një rast në minutën 73, kur i kthehet topi, ja, shikoj këtu. Këto është shumë interesant. I kthehet topi dhe indirekt, me të drejt, por nuk hipet kartoni verdh. Pse nuk hipet kartoni verdh? Thojnë këta, duhet kartoni verdh se ka gabu, ka kap me dorë. Ky ka drejt portieri mi kap topin me dorë, po është kjo vetëm shkelje teknike, do më thonë sankcionohet vetëm me indirekt. Si ku portieri të lunë dy herë topin, do më thonë, rifilon luen dhe nisën do një kundështar t'ja merë lunë dhe herë topin dhe pengon në aksionin prëmtus, ndëshkohet me karton verdh. Qëse është aksioni pas të shënimi për kundështarin që e prek për tjerë topin dyer, atë e sankcionohet me karton kush dhe indirekt. Dhe më thonë, këtu është pytje shumë që të interpretohen reglat ashtu si që janë. Dhe më thonë, për tjerë ka drejt mi kop topin, mirë për këtu ka bo vetëm shkelje teknike, dhe më thonë, është procedur teknike, nuk është mas disciplinore se ka drejt mi kop, vetëm indirekt, dhe më thonë, ka gabu që e ka kap topin. Qenë shumë interesant, sepse dy herë brenda ndeshës ka pas goditje indirekte brenda zonës, se ndodhë shumë rallë aja një sfide të... Aja pjesë Arlind ka qenë se ka vanu në degajin e topit, do më thonë në reglat e lojës do më dhe shkrun 6 sekonda, nuk i drejt duhur shtë të lirosh prej topit, mirë po ka të thonë regla 5 në frymen e spirit of the game, refert e lojnë, por zakonisht sankcionojnë me karton verdh për humbje kohë. Do më thonë, nuk rezikojnë gjyqtarë që të japin aty indirekt, asis se gjyqësit e mirë në për Evropë mund të shënojnë gol, por ata e shtyjnë topin dhe e sankcionojnë vetëm me karton verdh, për shka kohës. Mirë, paka shumë fitore të pritshme, me ndonë në mninë carë nga Drita dhe Ballkanit, që më pas flasim pak për fund edhe për dugazinën që ka bërë të seri tashmë. Po, fitore të pritshme, sepse diferenca atyre me kundështarët që kanë luë është e madhe në cilësi dhe në këtë aspekte organizative, por po duhet me përmend një fakt të trajneri Ferizajt që nuk duhet në kaloj kalim të pa përmendur. Statistikat e trajnerit kroat nuk janë të mira. Nga 7 ndeshje ka fituar vetëm 4 pikë. Dhe atë me një barazim mrenda me Drenicën dhe një fitore që për gjithë ne ka qenë befasuse në otim të klapi. Do të 7 ndeshje, potencialisht i ki 21 pikë në loj dhe i ke marë 4 pikë. Kjo për mu nuk mjafton. Pa vashtështë që përshorë vatje... Për trajneri Ballkanit që të rritën shumë pritëshmërit ndoshta? Nuk e ka skuadrën e Ballkanit? Për çka ndru atër? Për çka ndrohet një trener? Për me arrit rezultatet... Atë e din... Po, prandaj po dhemë, për me arrit rezultatet më të larta se treneri për afrak. Për të minimizu disa defekte, probleme, gjëra tjera, filozofit lujt. Dhe këtë deri në këtë gjirën nuk përshë. Dhe potencialisht mund të au për ndeshin e funit në shtatë që ka me dugagjinin në bazë të formës që ka skuadra nga klasë. Për dritën. Edhe një problem me trenerët e huj, kërë e emrojnë skuadrat tona, sepse duhet kënë shumë kujdes, ndryshe e zgjidh një kontrat me trajnerët vendorë, ndryshe me një trajner të huaj. Ne kemi parë që Feronikelit i kanë kushtuar shumë shtrajnë trajnerët të huaj që ka marë,
edhe trajneri Krat, besoj që mund t'i kushtoj shumë trajnë, nëse ta shferizoj, dëshiron me largu, duhet t'ja pagua gjithdo cent që e ka në kontrat. Mirë, një koment për Dritën, Beni, e pritshme fitoria? Po, një fitore rutin, po prap shqetsu se fakti që shënojnë dy mbrojtësit ansore, nuk shënojnë Sulmus, sepse po blokohen mirë. Jo, shënojnë edhe një Sulmus. Po, Tahiri në fund që shpesh po ka minuta, pa ato i shfrizon për mrekulli. Madje sa futet shënon, kështu që... Ajo është gjokeri i Dritës edhe askush si adin formulën për me ndalu ato. Kështu që ajo në zonë është me prekjen e parë edhe gjdo prekje ti është në kornizë sportës edhe rrezik për se cilin prej kundështarve. Këta ansort po blokohen shumë, Baftiu ende nuk po vjen matë mirën e ti, po me gjitha dhe po vrapon shumë edhe po indimon shumë ekipit. Drita, një fitore rutin që arriti kundër një kundështarit që mbroj mirë, definitivisht mbroj mirë, po që Drita i ka të alternativat e vete edhe në bank, edhe në rastet kër ekipi mbrojt edhe din me budalim. Qka ka ndryshu të Dugazhini? A u komponuan? Nuk kanë ndryshu trajner, nuk kanë ndryshu, nuk kanë bëtë transferime, 5 ndeshjet e fundit i kanë 4 fiture dhe një humbje. Fituan ndaj Lapit, unë poshtë nga Gjilani, 4-0 Malishevën, 1-0 Drenicën dhe 1-0 Tripçën 89. 0-1 Drenicën, se të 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 dhe shikëqën e sa është me rëndësi cikli, sa është me rëndësi cikli edhe seria e mirë e rezultat. Edhe e komentojmë edhe gulli, sepse ka qenë aksion edhe gulli shumë. Emanuel, të gjithë e kemi pas një bindje që skuadra nga Klina ka cilësi, por sikur është në ngërë, sikur nuk po shkën e tjere tjere, dhe madje shkarkimi Armendal ka qenë punë e kryme, në 3 gjirët e para, 4, por jatë që tani është mbrenda objektivit. Se unë mendoj që aty e ka vendin e në basë të lëqësis. Saj përket, e kemi të regu veç e këthejmë. Ka problemi këthejmë a krejt gjirët, nëse një fjale kam thonë ndryshe, marë përgjësi publike. Saj përket golit të... Golit, po. Zylfiut. Ja, se kemë golit, përgjësi. Prap edhe në këndeshje, po del tjetë protagonisti kryesori skuadrës së Dugagjinit, dhe është në një formë konstante, një formë mirë që rendimentin e ti po është jënë njërën matë mirë Dugagjini. Pasimi, asistimi mërlakut është fenomenal. Është fenomenal. Është asistimi për vojës. Kur gjësë një thotë... Asistimi gjëks. Pëtëtimi, drizim, brojës. Këtë nuk e bëjmë futbolistët 18-19 vjeqarë. Është asistimi për vojës. Mbrojët, brojët. Me rogë për tjerë. Me koni për tjerë. Oke, mirë, falëmbirët shumë. Nësi, si gjithë. Falëmbirët shikuesve, do të qemi sot një javë, kemi emisurat e Kosovës, do të transmetuan direkt në televizionin Klan Kosova. Falëmbirët që ishit me ne, natë i mirë. Mirëmbrëmje.